E lujshmi unë Visarin tu u kacafyt, ai Mlladenin. Edhe u bajshmi krejt lloq, krejt i breti n'alem. Kjo është pasioni jot për aktrimin, prej fillimit. Të lutem, prej 8 vjet, me lloq hysha në klasë, edhe tash mësusat atëherë, mësus, po Halili, Halil Bytyqi, kurrë s'e harroj, i ka 45 vjet, tash, ky kujtim. Edhe tha, Çka jeni bo kështu, çka drejt e keni bo klasën lloq? Thash, shok mësus, une e kom lujt Visarin, Smajli e ka lujt Mlladenin. Dhe me thonë, ju jeni artista, hajde se ky lloq, është krejt art. Edhe qashtu ulshmi në banka të shkollës fillore. Dhe me thonë, desha me thonë që prej klasës tetë, ja kom nisë me këtë farë xehe. Mm Xehe. Bukur shumë. Zanat. Zanat. Mirë shumë. Edhe u met tetë, u kry shkolla fillore. Po shkolla mesme? A, shkollën mesme paradite nxanës, me uniformë.